Lajmin unë kam marrë. Kam shku në nadi, jam qu për gjumit, jam vesh, kam shku në punë. Unë portalet nuk I kam hapa, asë nuk e di. Vecë unë punë kam një shkëputje zemët, thirje zemët. Kam marrë vlohën telefon, nuk ma përgjigjë djali në telefon, asë mu, asë vlohët. Në shtatë sahat I darkës, ka kënë telefonata fundit, shtunë në darkë. Kam marrë me kontaktu me djallë, nuk kam kontaktu ma. Vetëm Fabio La Ruda ka kontaktu në nënë sahat I darkës. Që kënë zbolin? Unë me djallin. Me djallin ka kënë kaqë. Ka marrë 5 sahati, se na kina një qenë qau qau. Qeni qau qau, në ka udi me Fabio La. Me anë djallit. Mami ma merë qenin, ma djerë jashtë. Po maj mami, ku dhe me ta djerë? Ka të regullë dhe ditajet e rrugës, më rrëftë pika. Merë qenin, mami, e të rrugës, ma qëtë e ura re, dirë të ura vjetër, po ma qëtë dirë të arbre, po shkun shirok, një pu I me pi edhe hajde të ura vjetër, pre po një atë integral rrugët dirë të shpia. Ka mejtës një shumë. I kam ra telefonit, nuk ma përgjyqë, Edhe kur vjen fundi, nuk pata kontakt me djalin. Kam shku në punë, në prepe këputën. Por, vllau mori mu në telefon, se vllau në kishin lajmëru, pa vllau si kishin dhonë gjysë shpresët, nuk I kishin dhonë shpresë krejt. Vllau ba më rak, edhe mu ma jam mbrivja, jam fjalla që I foli vllau jem. Qëpar ta vllau? Vllau jem lirë, thët bi qëke që në ka gjithë. Su në kam anila pa ndashnin frasi lila. Ta është vloj, ta është nuk kena që me bo, më raft pika, I thamë nuk kam që me bo. Kontaktuva në telefon të temë, mas kam numëra, gjase. Me këtë djallin që mja ka përgjit punën e tana, nuk e kisha. Mora tezën të temë në Itali, tezën e mja më dha numërin, unë u lidhë me te, ha bëna e fort. Por më tha bëna e fort. A ty nuk e kam ojtë vidit, kam ullëritë. Se që kash në spital me la të isha, edhe të isha të urgjens. Për momenti mu duk njaj pëshiri, mu duk si pëshiri djallit, një vogël me lule. Se gjdo prim ka pëshirë në shpi, po mu duk si pëshiri I fmiste. A, këpën? Ishit para se me ma pësh lajmi, I patër pëshiri. Para se me pa lajmi. Po kur mora I lirin, që më tha I liri anil, bano e fort, ku I tesh për momenti, një janë punë, Unë jam I smusë, atë marrë vedin, tha, se kono një gjojë shumë e rëndë, tha. Djoli e të ka hangër plumin kretë këtë. Atë nuk e dishta vedin. Veç unë, po, kam kënë të me pamjet të epigjëja urgjensë, edhe jam largu se thosh, pa me kënë atë, është një saksi me gurë, e thosh, pa e marrë pa ja hadhi vedit. Po thosh, po letaj tjetri me mu, po bëha mu që breton të repa, po letaj tjetri me mu. Halujt zoti, bën me mu. Ishe dita pare punës, të Musaenit? Dita pare punës, kërën. Shë që, unë nuk di që bënë atë, vetëse nga mëra dërës, bam, që të pakten të një në roja, ma konë se jena në katë pare dhe ushta në vëmi. Vetëm kam po një si hijet zezë dhe nuk kam po gjatë jetës maj me ma. Vetëm kanë nga gratë e kanë orë. E më thonin, maj e maj vedin, maj e maj vedin. Unë I thosh, nuk e maj vedin, për të vetë më nërësu I thosh, se më më kanë vra djali. Je sigurët, po maj I thosh, jam e sigurët. Se këtë që e ka që unë punë, ka siguri I matë mëllë, I thosh. Se sa në Terezi, sa djali vetëm edhe kujës mërë. Pra ne që, unë prej medjave, Kërkaj, filmojim suset e parat luta? A mundesh? Njojmë suset e fillores, që ka fillu Musaeni prej klasë, prej kopshtit, prej shkollet, abëcyje, e ka marru dirit e mësuset e mesmes. Ishte ko që kërkon të punë? Djali ka kërku punë gjithkon. Djali em ka punu gjithkon. Ate, në bachadhek e thrasin Musaen, hajde njeni, hajde tjetre. Kam një bachadhek, kam një rus, kam një tjiras.
se paska djali jem edhe shok I shtetit e tëna, respektin e djalit, nuk di që me tënë, të lartë. Ka punu gjithë mund? Gjithë mund ka punu. Unë nuk e di atë fmi se kam pas në I herë, pa lek në gjithë. Edhe në qësë së kam pas lek me avanë, Aremzia, djali atë si burit, a generik makinash, djali ma, ka kryt në ndjeqare, hini shkullt mesme të Erben Broce. Hini atje për mekanik makinash, djali ka vazhdu shkollën, nuk është se ka vazhdu shkollën, por falem nërës, se unë I thëm oqë, Nuk I thëmë djali oqë si burit, për I thëmë oqë. Edhe kam krenari që a oqë. Se I kam najtë ofër, si më të mirë, si më keqe. Kam shku, jam anku të kë. Djali mu më ka shku në shkollë, oqë, për nuk ka shku shkollë. Anila është I ri. Është I ri. Lene, danë ko më pjekë. Dhe një fje ko më pje... Si është gjendje ekonomike? Gjendje ekonomike nuk është fart e mirë, po duhet me thanë mirë I fje se Elhander la kam punen, po e valla prejtë malit zë. Pa I kem ku, po më ka shkatru. Sinqerisht po shkatru. Por më shkatrujnë edhe fjallë që flitën e për media. Të lutëm. Të lutëm. Gjithë kush kush bërë në kontribut për fëmijën tem, pas të rëmet së më konë dhejnë, më më ka sa shpirtin, se kur ka nërë mësuset, si filloria, si mesmja, si nëzansit, e më ka mush arkivolin me lule, me drëna file, me karej fila, me tëna, më dukë se ma qunin djallin, pa ja pas ka ke rren, se mu të qa zemra dhe ma tepër, pasat ma qalë, ma shumë, pse mund të shte. Kam një da për tale që janë folë në për të vlizore. Shumë, të lutem shumë. Kush da që ka folë, ja thafë zotë I goje, unë djalin se ka pas murë. Thoj mësuset e fjellores, edhe të mesmes në qënë se djalin unë e kam pas murë. Të lutem. Nuk ka qenë audit. Absolutisht, kush e ka folë? Tala, unë ka mesajin për të tanë shqiptartë, falemnerës shumë, falemnerës, nuk ma ka marrë menje se po ma respektan djalin ka që shumë, e se ka ka që shoqnil ka që të mirë. Unë jam shumë krenare për djalin të në që ka imë dhe, pa pa më bërësi se se ka marrë nanën e vetë me vete. A tiri një apel edhe për drejtësi? Që I kërkun në drejtësia shqiptare? Për drejtësi, unë kisha dashti kaqë. Djali, koken, ka shku në Vilipoj me punu. Djali ka pasë edhe pashaportën, edhe kartën, edhe telefonin. Unë kisha pasë qef, një ata me mi bru, kisha pasë qef me pa edhe kamrin e lokalit. T'lutem. Du drejtësin, unë si nanë. Pse mund të shti? Se jam djegë bëllë, kërë më diqë burë, gujdhonat e njenit e tjitrit, po një kja heroina jam që jam kam sëtë. Që pa mas me pak e një kja heroina sëtë më kam, s'kisha kënë kur. Kërkoj drejtësi, po. Kërkoj drejtësi, po. E kërkoj drejtësi. Sa është një botë e marë. Një Balkani marë që I marë në rëndë djalin. Ka që kisha. Edhe ju shumë falem në I si të vlizar. E kush dhe që im një manë, falem në I shumë, jam mirë një ose në nëjtë të tanga. E tjetër bose, kja e folë pas në gjarës? Në ke? E tjetër bose, në të vajnë e dhe tjetër bra? Ja, nuk kam folë, qef kam I pritë, si të mirin, si të kishin e presë. Pakten me di se për qa ka shkaku të ka shkaku, të lutëm. I këte, unë e du. E keni një letë si është qëllu djali uri, apo nuk e keni të informacionë? Si? Si është qëllu djali uri, apo nuk e keni të informacionë?
Në që, me gojdhënët e njerëzve, flasin gjithsesi. Unë nuk besaj kërken, po po kam. Lutem. Në është ta njeni të të nërështë tjetëri, nërështë tjetëri, nërështë tjetëri, nërështë, por janë gojdhëna. Një jorë, ma kur ishte morë, është, si janë, Manena, 50 bilion e sa një jorë, ku? Manena, emrin, pëse me nërëshu emrin? Pëse me nërëshu emrin? Unë kur kam dorë prej Baçadhekot, prej rrugis Baçadhekot, gishin thënë, ku po shkën më qyqe? Mirë burri se të ka arë dekon prej punet, pa dhe djali po të vjen dekon prej punet. Ju kanë ngatruar ju emrin? Kanë ngatruar emrin, emrin edhe mi emrin. E kanë ngatru. Kjo është arsyeja që se po, keni... Po, i kja është arsyeja. I kja është arsyeja. Unë ka qdu, du drejtësi. Du drejtësi edhe du me po shkakun e djalit e, i kaq. Se nuk ka kene keqa kërkuj. Ta një dhilipoj e marë e respektan, se a le e arrit një atë. Na dhilipoj akt i kina miq, ka anë mamës, basramet edhe të gjyshet.